Ovdje kada se to zanje, to je... Ti gleda da si... Zda vodat će bolj narušeno. I liježi ko si je minja leki. Če je zrušeno? Če je zrušeno? Po kdo? Jemi përqev. E në ka thirëm se si jam kumë së vetë përqev, më gnohë që rëpë gjithë për një të lindje. E edhe ka pak edhe mas më kofër në dëzen, është ma jeshëm për një. Ka pak edhe si një më bërë, jemi të ishu. Jo bështë, a për për njëri në dohë shumë atë, me mujë sa ma mija, me qitë ma mija. E këtu, edhe me dorë ka pak për të zeri, është si u mërë, të këtu pëllohi për këtu, a? Sotë e? Falemderi, sa e bohë shenë, shumë mirë është. Se na me dikua, dhe përshë shrukër, e për mu dhe për për shi i dje që dhe këtë oma dhe e stëmë në dhe. Po, e në që atë ju se përshinë edhe vetë.